Po mirë, në timon kush ishte? Po ja dhe ky, ky me kapele. Polici? Po. Ti çfarë kanë të bëjë me mendën dhe do të shlo? Ej, çka të mua? Tak. Merë. Sigur. Rigu Fugonio, Rigu Fugonio! Gol, Laura! Fernando! Eu só tinha conchinha louca! Për ku i kishin futur o në fërë?